Një stuhi masive dimrore ka prekur pjesën lindore të shteteve të bashkuarat të Amerikës, reshje dëbore, ngrica dhe shirat të atësarta u raportuan për gjatë bregut, dërsa në Florida, pati tornado. Në Georgia u rëzuan pem. Në dy Karolinat, rrugët janë bërë të rezikshme për shoferët më shumë se 80 milion Amerikan janë në gjendje alarmi nga moti i keq, dërsa stuhia lapa energi elektrike mira persona në rajonin Atlantikut të jugut dhe të mesëm, probleme në luginën e lumit Ohio dhe në veri lindje. Meteorologët parashikojnë sasi të mëdha dëborë në Pittsburgh dhe Buffalo. Shoferët janë paralajmëruar të qëndrojnë largë rrugëve, pasi temperaturat e ulta krijuan kushte tepër të vështira. Guvernatorët e Virginias, Georgias, Carolinas e Jugut dhe të Veriut shpallën gjendjen e emergjencës dhe angazhuan anëtar të gardës kombëtare për ndihmë. Edhe trafiku ajror u ngri. American Airlines rebooked us now four different times for canceled planes. Më shumë se 3000 fluturime janë anuluar vetëm gjatë të dielës dhe mira të tjerë gjatë të hënës, pavarësisht se temperaturat do të fillojnë të rriten në rajonin Atlantikut të Jugut dhe të mesëm këtë javë. Ai i ftohtë do të bëjë që veri lindja të vazhdojë të përjetojë më të ftohtë atsari.